Sansa gjithsore u zhvillua me dyert të mbyllura dhe sipas informacioneve të Ora News, futbollisti ka zgjedhur të mos flasë përpara trupit gjykues. Ndërkaq, zyrtarët e klubit të Partizanit kanë qenë të pranishëm jashtë ambienteve të gjykatës gjatë zhvillimit të seancës gjyqësore. Në shoqërinë e tyre është parë edhe këngëtarja e mirënjohur Çilieta Xhilaga, e cila prej disa kohësh është në një lidhje me lojtarin.